Një piesë e ullirit e shiste në Tiran, Durrës edhe ndoshta në Berat, po ndërkohë kemi prodhimin e vaj të ullirit. Pra ky është një sezon i mirë, duhet thënë, për ullirit. Nuk është ai sfidues. Po cilat janë sfidat më të mëdha që ti ke hasur në bisedat e tua me fermerët, me ata cilët janë... Atëherë, janë disa problematika që mund të listojmë, por në përgjësi, duhet ta themi, ne kemi vaj ullirit shumë cilësore. Konkurues? Pa tjetër që kemi konkurues, biles unë do të toja nëse shumë të tjerë e marrin si referim vajnë ullirit nga Spanja, ne nuk krahasohemi me vajnë ullirit të Spanjës, e cili ka një varietet që quhet Arbequino, nuk ka vetit e ti aq të mira si ka vaji jon. Sëse kemi, le të bëjmë një retrospektiv në bisedë që të kuptojmë më mirë sepse vaji jon, sepse ne jemi potencial në vajin ullirit. Kemi trashëguar në vitin 90 4.6 milion rënjë ulli, që janë të gjithë varietetet tonat më të mira tradicionale, duke filluar nga Kalinjoti, nga Kalmeti, nga Miksani i Elbasanit, nga Krypsi i Krujës, nga i Bardhi i Tiranës, Kurorës Tiranës, që është i mrekullueshëm, të cilët kanë veti të jashtëzakonshme në krahasim me çdo lloj ullishtari tjetër. Pastaj, ne kishim një projekt shumë të madhë i viteve 2008-2009 në atë moton e pasjes 20 milion rënjë ulli dhe kemi arritur sot në 11 milion rënjë ulli. 11 milion? Me 11 milion ulli, unë do t'jap një shifër shumë interesante, Flori, ne renditemi në 5-6 shtetet më të mëdhaja të Europës, sepse ajo bazohet në... Për vjeljen e ullirit? Për ulli, për dhim ullirit. Sepse ajo bazohet, vlerësimet që ne bëjmë është në bazë të sa rënjë ulli kemi për frymë. Pra nëse kemi Portugalin që është një gjigant dhe madhe e ullishtarisë, që ka afërsisht 85 rënjë për frymë, për banorë, ne kemi 4.6 rënjë ulli për frymë. Pra ne jemi më lartë se sa Italia e cila mbahet për një vaj të shkëlqyer në gjithë tregjet të botërore, e cila ka përsisht rreth 4.2 rënjë për frymë. Ne jemi më lartë. Ne jemi më lartë. Ne jemi më lartë. Në pemë për frymë se sa Italia. Dhe jemi afërsisht, Greqia është rreth 15. Po si ka mundësi, nuk është e investuar Italia aq shumë? Neve nuk kemi bërë, ne nuk kemi bërë atë që është, që quhet standartet e marketingut. Ne, e vetë me gjë që ne në vuan ky sektor, është marketimi? Jo, janë standartet e marketingut. Standartet e marketingut do të thot një ambalazhimi mirë, një etiketimi mirë i ullirit, dhe pastaj... Ne marim mendet e kato bidonat e plastikës, me vedhe, dhe pastaj këtu... Ose të kato t'inoxit, kur shmer një sasit madhe... Inoxit është shumë mirë, ta mbash një inox... Mirë, por nuk është marketing, flasë, nuk është marketing. Dhe këtu fillon dhe abuziviteti me tregtarët që e eksportojnë në vajin ullirit, duke përfituar nga kjo munges e fermerve. Duhet të them që Shqipëria në 10-15 vitit e fundit ka një investim gjigant në përpunim. Pra ne kemi fabrikë